Jesu Krishtin që e ke mbajtur, Aleluja. Dashurin gjallashtu si premtoi, Aleluja. Lutet e lutet i për ne hyn, Aleluja. Dhe pra gëzohu dhe ngushëllohu, Aleluja. Se për një mendun gjallë zotëria, Aleluja. Me emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Mbretëreshe e qiellit, gëzohu, aleluja. Se ai që meritove për ta bartur, aleluja. Unë gjallë si pa t'i thënë, aleluja. Lute për ne hyjen, aleluja. Gëzohu e galdo, Virgjën Mari, aleluja. Zoti unë gjallë më të vërtet, aleluja. Të lutemi, O Zot, që në përngjalljen e Birit tënd Jezu Krishtit, u dënjove ta ngushëllosh botën, bëj që në për nënën e tij, Virgjën Mari, të fitojmë ngushëllimet e jetës së amshuar, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. U themi një aty dhe të falim Mari për shpirtat e bamirësve që kanë kaluar në amshim, bamirësve të Radio Maris. Aty në qenë qiell u shëjtroft emri yt të art, mbretëria jote, u bëv vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijëm në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, e plotë e Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Marina na hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Jepo o Zot pushimin e pasosur, Dhe ish ndrit drita pa mbaruar. pushofshin në paqe. Amen. Engjëli i Zotit që Që i je rojtari im, pasi hyi për mëshirë të vet, më ka lënë në mbrojtjen tënde. Ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues, në vazhdim po e lusim orën e mesme, liturgjinë e orëve. Sot është e martë, java e 6 e kohës pashkëve, psalmet i marrëm nga java e 2 e psalterit. O hyj më eja në ndihmë, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Im një orës 6. Eni o ju sklever që luteni, me mendje gojë madhëroni, emrin e lumë të hyjit, me këngë e lavde të denja. Sepse kjo është koha kur me vendim të padrejt, ja dorëzoj vdekjes së njerëzve, gjykatësin e të gjithë shekujve. E shtyr nga dashuria, nga frika e drejtë të nënshtruar, kundër të gjitha sulmeve që na shti armiku i egër. Të vetmin Zot të adhurojmë, hyjë në atë e Birin e Tij, së bashku me Shpirtin e Shenjtë, një Zot të vetëm në Trini. Amen. Antifona e orës 6, aleluja, aleluja, aleluja. Psalmi 119, pjesa 7. Të të bjerë ndërmend zotimi që i dhe shërptorit tënd. Me të cilin më ke dhënë shpresë, Në vështërsinë time e kam këtë ngushëllim. sepse fjala jote ma përtriti jetën. Krenarët po më përqeshin së tepërmi. Por unë nuk i shmangem ligjit tënd, I kujtoj o Zot gjyqjet e tua të lashta. dhe në to gjej ngushëllim.
Unë zemërohem tepër në mëkatar, që i shmangen ligjit tënd, këngjen për mua urdhërimet e tua. në dheun e shtektimit tim, Natën e kujtoj o Zot emrin tënd, dhe zbatoj ligjin tënd, e mua më ndodh kështu. sepse i mbaj urdhërimet e tua, Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. si ka qenë o fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 53. Marrëria e njeriu të patenzon. Të gjithë mëkatuan dhe u përjashtuan nga lumturia e hyjit, e me hirin e tij të gjithë e fituan falas drejtësinë, thot letra Romakëve 3. Tha i marrin zemrën e vet, s'ka hy, njerëzit u prishën, bëjnë vepra të urryshme, s'ka më njeri që bën mirë. Prej qiellit hyi vështron mbi bijtë e Adamit. Për të para ka ndonjë të ndershëm, ndonjë që kërkon hyin. Të gjithë e lanë rrugën, të gjithë së bashku u prishën, s'është asnjë që të bëj mirë, s'mbeti pasha një. Po asë kuptojnë keqbërësit që gëlltisin popullin tim si kafshat buke, e hyi nuk e thërasin në ndim, U drodhën nga frika ku frikë nuk ishte, hyi shpërndau eshtat e sulmosëve të tu, të turpruar do të mbesin sepse hyi i përbuzi. kush do t'ja jap prej Sionit shpëtimin e Izraelit, kur hyi të riadhesoj popullin e vet nga robria, do të gëzoj Jakobi, do të galdoj Izraeli. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 54. Urat hyjit që jep drejtësi. Tani shpirtin e kam të tronditur e ç'të them, o atë më shpëton nga kjo orë, por se fill për këtë erdha në këtë orë, o atë jepi lavdi emrit tënd, thot Krishti te Gjoni 12. Më shpëto hyj pash emrin tënd. Me fuqin tënde mbroje të drejtën time, O hyj, vështroj lutjen time, prirë veshin nga fjalët e gojës sime. sepse krenarët u quan kundër meje, mizorët kërkojnë të ma marrin shpirtin. Për hyin ata s'kan kujdes, Por ja hyi, po më vjen në ndihmë, shpirtin tim ai po e merr në dorë. e unë me ëndje do të kushtoj fli, Do ta lavdëroj emrin tënd, o Zot, sepse është i mirë. sepse ti më shpëtove nga çdo vështirësi. Me përbuzje syri im i shikon në miqt. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, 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 aleluja. Leximi i shkurtër i Ros 6 krahaso letrën e parë të Shpirtit kapitulli 3 rreshtat 21 deri në 22a. Paksimi që tani ju shëlbon. Ky nuk është pastrim ndyrësie të trupit, por ura të drejtuar hyjit, për ndërgjegje të pastër, në përngjaljen e Jezu Krishtit që i ngritur në qiell rinë të djathtën e hyjit. Nxënësit e panë Zotërinë, aleluja, Dhe u mbushën plot me gëzim, aleluja. të lutemi. Le të galdoj o hyj gjithmonë populli yt për rininë e përtërirë të shpirtit. Ti na e ktheve denjësinë e bisisë shpirtërore, forcoje në ne shpresën e ngjalljes në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Ju bekoft hyj gjithë pushtetshëm Ati i Biri dhe Shpirti i Shenjtë. Amen.